Për çështjet ekonomike, Petraq Milo një deklaratë për mediat. Niveli punësimit dhe niveli i pagat. Për sa i përket nivelit të punësimit, treguesit tremjorit të dytë të vitit 2024 tregojnë një përkeqësim. Krahasuar me tremjorin e dytë të vitit 2023, indekset e punësimit tregojnë një përkeqësim të tyre me tremjorin e dytë të vitit 2024 krahasuar me të njëjtin tremjor. Indeksi i punësimit tregon një ulje të punësimit në të gjitha sektorët, me përjashtim të një rritje të lehtë të punësimit në industrinë nxjerrëse dhe të ndërtimit. Në sektorin e industrisë, indeksi i punësimit tregon një ulje të punësimit në minus 5.9%, ndërsa në industrinë nxjerrëse një rritje të lehtë me 0.6%. Indeksi i punësimit në industrinë përpunuese tregon një ulje të lartë të punësimit në tremjorin e dytë të vitit 2024 në minus 6.1% dhe në prodhimin e energjisë elektrike në minus 2.5%. Ndërsa indeksi i punësimit në sektorin e prodhimit dhe furnizimit me ujë tregon një rënje të punësimit në minus 1.7%. Ndërsa në sektorin e ndërtimit, indeksi i punësimit është rritur në 5.5%. Ndërsa për sa i përket nivelit të pagave, treguesit e indeksit të tyre në fund të tremjorit të dytë të vitit 2024 tregon një ulje të tyre në disa sektorë, si industria në tërësi dhe një rritje relative në disa sektorë të tjerë. Megjithatë, niveli i pagave në sektorin privat tregon një ulje në tremjorin e parë të vitit 2024 dhe një rritje shumë të papërfillshme në tremjorin e dytë të vitit 2024, pa arritur as të kompensojë rritjen e çmimeve.